Ministria në detyre kulturës Vlora Dumoshi, ditë më parë kishte deklaruar se Kosova do të aplikoj këtë vit në UNESCO, por si që ka thënë ATV-s, duke se kjo ka pak gjasa të ndodhur, nga se institucionet nuk kanë bërë përgatitjet e duhura për aplikim në këtë organizatë ndërkombëtare. Ndjekëm kronikën e përgatitur nga Gentiana Oraça. Pas 6 vjetësh prej kur Kosova dështoi të pranohet në UNESCO, Ministria në detyrë e Kulturës Vlora Dumoshi ka thënë se kanë filluar përgatitjet që të aplikojnë sërish për andarsim në këtë organizat gjatë këtij viti. Ka qenë një këmbgulje mjaft e madhe e imja, që kemi filluar me listën e trashëgimisë së shpirtërore, të qesim në pa pra pjesën tonë më të bukur dhe ta bëjmë dosjen e tyre. Ne duhet të përgatitemi si Kosovë për aplikimin në UNESCO. Megjithatë, drejtoresha e Departamentit të Trashëgimisë Kulturore, Violca Aliu, ka thënë se si staf teknik nuk kanë marrë akoma ndonjë udhëzim nga qeveria. Edhe pse jemi në fillim të vitit, ende nuk kemi ndonjë udhëzim si departament flas, sepse ne jemi staf teknik dhe gjithsesi procedura për aplikim në UNESCO dhe në organizata tjera ndërkombëtare, sigurisht që presim udhëzimet e qeverisë. Po ashtu, Aliu theksoi se antarësimi i Kosovës në UNESCO është me rëndësi të dy anshme, duke kërkuar kështu nga institucionet më shumë angazhime në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që është shumë e rëndësishme, por në të njëjtën kohë, mendoj që edhe UNESCO, edhe për UNESCO në shtetë për e rëndësishme që ta përfshi Republikën e Kosovës në zgjidhjen e saj. Ndërkaq, Arsim Canolli tregon se çka do duhej shteti të bëjë për pranim të Kosovës në UNESCO. Puna më mirë që kishë mujtë me ba Kosova sot, është me themelu Komisionin Kombëtar të UNESCO-s. Qëka është ky Komision Kombëtar të UNESCO-s? Kjo është një farë trupe, një farë mekanizmi, i cili bëhet për me ofru UNESCO-n afër Kosovës dhe me ofru Kosovën afër UNESCO. është një farë ure lidhëse në mes asaj organizate dhe shtetit. Krejt shtetit e Evropës, shtetit antare, se cili shtet e ka një Komision Nacional të UNESCO-s, Komision Kombëtar. Organizata e Kombëve të Bashkuara për Arsim, Shkencë dhe Kulturë, e njohur si UNESCO, ka 193 vende antare, ndër të cilat edhe vende si Palestina, që nuk janë antare të Organizatës së Kombëve të Bashkuara. Ndërkaq, Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli janë tërhequr nga antarësia në këtë organizat, duke pohuar se ajo ka tendenca anti-izraelite.